Сото бога човек шекули пуне обоим хомаже пран дворезаве лапидар фамилиес Яшари башме кретарин е ковендит Republikës Maqedonisë së Veriut, zëvendës kryeministrin e parë Republikës Maqedonisë së Veriut, deputet, ministra, në përkujtim të sakrificës, në përkujtim të këti qarek shekulli, që gjaku i tyre u bë dritë për Kosovën, që gjaku i tyre ngriti në këmbë një këmbë të tërë deri në fitoren përfundimtare mbi ushtritë e hordhitë barbare që me shekuj kishën masakru, dëbu e ushtru gjenocid të papar, po edhe papar në Europën plak një sakrific ka që madhe që një familje e tër të vritet me vetdije të lartë se i bëjnë shërbim kombit, të vetdishëm se gjaku i tyre nuk do shkoj kot, por gjaku i tyre do tjetë vetë liria e Kosovës. Prandaj, me nderimet më të mëdha, ne sot bëm homazhe në përkujtim të këtyre kolozëve të kombit tonë. Faleminderit.